Gjithë energjia dhe fokusi e opozitës do tjetë kthimi i votës e lirë të shqiptarët, ishte ky mesazhi kryesor i kryetarit të Partisë Demokratike, Sali Berisha, drejtuar antarëve të kryesisë së Partisë Demokratike, e cila umblodh pas ditën e të mërkurës për të diskutuar aksionin opozitar dhe organizimin për zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Berisha theksoi se vetmja rrugë për t'i dhënë vendit zgjedhje të lira është krijimi një qeverie teknike. Kjo kryesi duhet marrë përsipër përgjegjësinë e rikthimit të votës së lirë të qytetarëve shqiptar. Dhe ky kthim i votës lirë realizohet vetëm me një qeveri teknike, largimin e dirams. Ky mision kërkon nga ne të motivojmë, të angazhojmë, të frymëzojmë çdo demokrat e demokrat, çdo qytetar e qytetar në një lëvizje të fuqishme që se ka njohur më parë Shqipëria, gjenë realizimin e qëllimit tonë. Lideri i opozitës ngriti shqetësimin se kryeministri Edi Rama do të përdorë të gjitha mjetet për të grabitur votën e qytetarëve në zgjedhjet e ardhshme, në një kohë kur krimet elektorale nuk ndëshkohen nga SPAK dhe farsat zgjedhore janë certifikuar si fitore. Se nga 35 dosje me rreth 1 milion faqe që kanë ardhur nga shërbimet e zbatimit ligjit të vendeve partnere, vetëm 4 prej tyre janë shqyrtuar. As i fashiku, as i faqe, as i fakt nuk është prek me dorë. Nga një krye lake i Edi Rams me cilë kontrollon skapin, nuk ka alat, nuk ka mik të Shqipërisë që mund na thotë se Shqipëria nuk është një autokraci elektorale. Por kreu demokrat ishte kritik edhe me partinë e tij. Berisha kërkoi angazhim dhe sakrificë nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike në atë që e cilësoi si moment vendimtar. A mund të ecim ne si somnobyl për të marrë nga një mandat dhe për të firmosur mandatin e 4 të Edi Ramës? Unë e di se në të gjitha nivelet e Partisë Demokratike ka mosbesim, se përveç kësaj edhe interesat caktura janë reale, individuale. Por ne, pavarësisht nga këta, duhet të bëjmë gjithçka, të investojmë ditë e natë në dialog me qytetarët, në dialog me antarësinë tonë, në dialog me aleatët tanë, të përmbushim këtë mision. Në mbledhjen e kryesisë, lideri i Selis Blu kujtoi statutin e partisë, duke theksuar se përzgjedhja e kandidatëve për deputet do të bëhet përmes primareve.